Të nderuar televizionistë të dashur, më Krishtin ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, si në vazhdim të emisioneve të kaluara, do të vazhdojmë të flasim për Ungjillin sipas Mateut. Kemi arritur në kapitullin e 13 dhe para se së bashku të fillojmë leximin dhe komentin e këtij kapitulli të Ungjillit sipas Mateut, dhe le të themi lutjen për kac. Zoti i dashur, bëj që shkëlqejnë zemrat tona drita e kulluar e njohjes së nisatë, që sytë mendjes son për të kuptuar mësimet e tua ungjillore, jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtyjmë të gjitha epshet trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore, duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti je ndriçim i shpirtrave dhe i trupave tanë, Zoti Krishto, Perëndiaën dhe ty ta drejtojmë lavdin bashkë me Atin e Panisë, me Shpirtin e të Shenjtë, të mirë dhe të bërës tani e për herë e në jetë jetëve. Amin. Pra, jemi të kapitulli i 13 si pas Mateot, është mirë që edhe juve së bashku me mua të merë një gjithin, të apni të kapitulli i 13 dhe të fillojmë së bashku leximin dhe komentin e këti kapitullit. Kapitulli i 13 fillon me këto fjalë, edhe mba të ditë si doli Jesuj nga shtëpia rinte për anë detit. Pra, Zoti doli nga një shtëpi ku kishte qëndruar dhe shumë komentus thonë që shtëpia është ikon Izraelit. Pra, Zoti Krisht në fillim fare erdi tek Izraeli, pra shtëpia e Perëndis, por dim që Izraelitet i qëndruan kundra, dhe thuhet dhe rinte pran detit. Pra, a i shkoj pran detit, pra duket ishte në Kapernaum, dhe të qenit e Jesuj pran detit, interpretohet se a i ju drejtua kombeve. Deti gjithmon është simbol i kombeve. Dhe vazhdonë, dhe na thuhet, edhe umblodhën tek ai shumë gjindje, kaq sa hyrin dhe lundur e rinte dhe gjithë gjindja ose populli rinte buzë detit. Fama e Krishtit ishte shumë e madhe, shumë njerëz shkonin ta dëgjonin, por dhe donin të shëroheshin prej tij. Patjetër që jo të gjithë ata që ishin pjesë e kësaj turme ishin të interesuar vërtet për Krishtin. Shumica thjesht kishte kuriozitet ose një interes të ngushtë. Por edhe midis tyre kishte njerëz besimtar dhe mbi të gjitha ishin dhe dishepujt e Krishtit. Shikoni se Krishti gjeti një mënyrë originale, pra për t'i folur turmës që ishte në breg të detit, ai mori një lundur ose një varg dhe e përdori atë si një katedër. Lundra ose varga është ikona e kishës. Dhe Krishti gjithmonë flet nga kisha. Njerëzit qëndronin në bregun e detit. Pra kishin një ndarje nga Krishti që ishte në lundur dhe me vetën e tyre. Kështu që njerëzit të bashkohen me Krishtin, duhet të hynë pin në lundrën e ti, ose në vargën e ti, pra duhet të futen në kishë. Duhet dim se kalimi nga kjo jetë, në jetën e përjetshme, i ngjan kalimit e një detit të trazuar. Patjetër që njerëzit nuk mund të kalojnë detin në këmbë, duhet që ata të gjenë mjete. Një nga mjetet më efikase është lundra, varka, ania ose diçka tjetër. Kështu që edhe neve për të kaluar nga kjo jetë në jetën e përjetshme duhet patjetër të hypim në lundrën e Krishtit, në varkën e Krishtit, pra në kishë që të kalojmë të sigurt në jetën e përjetshme. Dhe vazhdon edhe na thuhet edhe foli atyre shumë me parabolë duke thënë jam mbjellsi tek doli të mbjell. Pra Krishti ishte duke folur me parabolë. Parabolit ishin disa histori të cilat ishin histori të ndodhura ose të sajuara nga folsi dhe kishin patjetër një qëllim për të na dhënë disa gjëra morale ose disa të vërteta të cilat nuk mund të thuheshin drejt për së drejti. Parabolit ose shëmbulltyrat ishin një mënyrë e të folur në atë kohë dhe Krishti e përdori këtë mënyrë për t'i folur popullit ose turmës. Dhe në këtë kapitull na përmenden 7 shëmbulltyra ose parabola dhe Krishti 4 i ka thënë në breg detit dhe 3 kur ka qenë në shtëpi bashkë me nxënësit e tij. 2 të parat ai ka interpretuar vetë edhe të fundin. Kurse të tjerat na dhan çelësin se si ne mund t'i interpretonim ashtu siç ai interpretoi disa prej këtyre. Dhe do t'i lexojmë të gjitha dhe do t'japim interpretimin e tyre. Ato çfarë i kanë interpretuar Krishtin nuk ka nevojë, por do të flasim për të tjerat që nuk janë interpretuar nga Krishti, po siç thash, ai na ka dhënë mënyrë ose çelësin se si ne mund të kuptojmë misteret e këtyre parabolive. Parabolia e parë është parabolia e mbjellësit që fillon kështu: ja mbjellësi tek doli të mbjell. Dhe tek po mbjelltet sa farë ran pranë ullës dhe erdhën shpezët e i hëngrën të gjitha.
Edhe të tjera të ranë bëgurishte, tek s'kishte edhe shumë, edhe për njerë mbin, sepse s'kishte dhe të thellë. Por, ku lindi djedhi, u dojën dhe pasi nuk ishi rënj, u thanë. Edhe të tjera të ranë mbëllet të mirë dhe dhanë pem, njëra 100, e tjetra 60, e tjetra 30. Kush ka vesh për dëgjuar, le të dëgjoj. Kjo është parabolia e parë, që neve nuk do ta komentojmë, sepse këtë e ka komentuar Krishti dhe ndodhet pak më poshtë në këtë kapitull. Zoti thot, kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj. Thjesht, Zoti kërkon të vër turmën në interes, pra, çdo njeri është i lirë të zgjelli, ose të dëgjoj fjalën e Perëndisë që thuhet nëpërmjet gojës së Krishtit, ose mund ta refuzoj atë. Asnjë nuk është i imponuar të dëgjoj fjalën e Zotit, por patjetër që është i përgjeshëm për atë çfarë dëgjon dhe atë që dëgjon ai dhe duhet ta zbatoj. Dhe nxësit erdhën pranë dhe i than atij, pse u flet atyre me parvoli? Pra, tham që parvolia ishte një histori e ndodhur ose e sajuar dhe ajo përbëj nga figura, nga shembuj, të cilat merreshin nga jeta e përditshme dhe me anë të parabolive Krishti paraqiste të vërtetat e besimit. Thotë vërtetat besimit ai i shpjegonte në mënyrë të thjeshtë, me gjëra praktike që njerëzit ta kishin më kollaj ti kuptonin këto mistere, por patjetër që parabolit kishin dhe një kuptim tjetër që Krishti i thoshte ato që edhe ata që kërkonin ta kapnin në fjalë, pra ta akuzonin të mos kishin argumenta. Dhe ajo përgjigje tha atyre, sepse mbë ju është dhënë të merrni vesh të fshehurat e mbretërisë së qiellit, po mbë ata nuk është dhënë. Pra Zoti Krisht e ndan turmën nga dishepujt ose nga nxënësit e vet. Pra, tham që ishte një turmë e madhe në fillim, por midis tyre kishte njerëz që thjesht shkonin te Krishti nga kurioziteti ose nga interesi, por kishte edhe besimtar dhe këta ishin dishepujt ose nxënësit e Krishtit. Kështu që edhe në jetën e përditshme ka shumë njerëz të cilët thjesht besojnë intelektualisht se ekziston një Zot ose besojnë edhe te Isu Krishti. Madje këta vinë edhe në kishtë, kryen disa ceremoni, ndezin një qiri, bëjnë një lutje, por dalin. Por këta nuk qëndrojnë deri në fund të kishës ose të kryesë një shërbese siç është liturgjia ynore, sepse shumica i ngjan turmës. Pak i janë ata që besojnë. Vetëm ata që besojnë me të vërtetë, Krishti ju zbulon atyre fjalën e Perëndisë dhe misterin e fjalës Perëndisë. Prandaj është shumë e rëndësishme që neve të shkojmë në kishë dhe të marrim pjesë në gjithë shërbesën siç është liturgjia ynore, sepse liturgjia ynore është lutja zyrtare e kishës dhe liturgjia ynore ndahet në dy pjesë, në shërbesën e fjalës dhe në shërbesën e therrorës. Në shërbesën e fjalës ne lexojmë ose më mirë dëgjojmë atë çfarë thon klerikët, pjesë nga shkrimi i shenjtë, si nga letrat ose veprat e apostujve ose nga librat e dhjatës së vjetër, po ashtu edhe ungjillin ato fjalë çfarë tha Krishti. Jo vetëm i dëgjojmë, por aty dëgjojmë edhe interpretimin që është kaq i domosdoshëm. Prandaj, ashtu si nxënësit u mblodhën me Krishtin dhe Krishti ju zbuloi kuptimin e parabolisë së mbjesit, kështu edhe ata besimtarë që qëndrojnë në kishë, dëgjojnë ungjillin dhe interpretimin e ungjillit, ata marrin të plot diturinë e nevojshme mbi misteret e fjalës së Perëndisë. Dhe vazhdon dhe na thuhet, sepse atij që ka do t'i jepet edhe më dhe do t'i tëproj, po ati që nuk ka, edhe shtëket do të merret nga ju. Pra, Zoti Krisht thot, ai që ka, fjala ai që ka është ai njeri i cili kërkon të marrë nga Krishti, nga fjalet dhe nga mësimi i Krishtit. Kurse, ai që nuk ka, pra janë ata njerëz që thjesht ka një besim se ekziston një Zot, një besim ky i përcipt, por këtu Krishti kishte fjalën dhe për farisejnë, të cilët e refuzonin mësimin e Krishtit. Ata mendonin se kishin diçka nga Perëndia, dhe vërtet ata kishin diçka sepse kishin një njohuri nga shkrimi i shenjtë, nga dhjata e vjetër. Por edhe ajo do t'ju merret atyre, sepse dim që farisejnët dhe gjithë ata që kundështuan Krishtin e humbën besimin në Perëndin, sepse Perëndia erdhi t'i zbulohet popullit Izraelit nëpërmjet të fjalës dhe birit të tij. Dhe ai që mohon birin mohon edhe atin, thot ungjillori Joan.
Prandaj, ata e mohuan Perëndin dhe krijuan një Perëndi të re, siç e kanë dhe sot e kësaj dite. Prandaj, edhe ata njerëz të cilët thjesht besojnë në ekzistencën e një Perëndie, por nuk dëgjojnë fjalët e Krishtit, edhe atë besim që kanë se ekziston një Zot, edhe ai besim do t'ju humbasi. Dhe vazhdon në vargun 13 dhe na thuhet: "Prandaj u flas atyre me parabolë, sepse duke parë nuk shohin dhe duke dëgjuar nuk do dëgjojnë as nuk do kuptojnë." Pra, Zoti Krishti u fliste me parabolë dhe parabolia kishte dy kuptime, pra ose dy qëllime, për ta bërë më të kuptueshme fjalën e Perëndis, thënë nga goja e Krishtit, por për të qenë dhe një skandal dhe një pengesë për ata të cilët nuk ishin interes për fjalën e Perëndis. Dhe Zoti Krisht përmend këtu një shprehje nga profecia e Isaias. Dhe thot në vargun 14: "Dhe të mbushen mbi ata profecia e Isaias që thot: Me të dëgjuar do të dëgjojnë, por nuk do të marrin vesh, dhe duke parë do të shohin, por nuk do të kuptojnë, sepse u trash zemra e këtij populli, edhe dëgjuan rënd me veshët e tyre dhe u mbyllën sytë e tyre, se mos shohin ndonjëherë dhe dëgjojnë me vesh dhe kuptojnë në zemër dhe kthehen e i shëron ata." Kjo ishte një profeci e Isaias që shtam, gjendet e kapitulli 6 i profetit Isaia, por Zoti Krisht e përmendi sepse vërtet ai brez ishte një brez të cilët ishin rënduar veshët dhe ishte trashur zemra, pra ata nuk interesoheshin për gjëra shpirtërore, thjesht e kishin fen si një ritual, si një besytni, dhe ku erdhi vet fjala e Perëndis, ata e refuzuan atë. Kuptohet që Zoti Krisht nuk kërkon që njerëzit t'ju mbyllet veshët dhe t'ju mbyllen syt, pra ata, si them, mos kenë mundësi të besojnë. Por problemi është se kjo profecie Isaia, ashtu që e përmendi edhe Krishti, ka një kuptim se njerëzit vet duan t'i mbyllin veshët edhe syt dhe mos të dëgjojnë dhe mos shikojnë fjalët dhe personin e Jezu Krishtit. Pra, mund themi se një dritë e refuzuar është një mohim. Vetë Zoti erdhi si dritë në botë, po njerëzit, si atëherë, po ka dhe sot, nuk e duan dritën e tij mendore, nuk i duan fjalët e tij, por duan errësirën, pra duan paditurinë, sepse në errësirë, pra në padituri, njerëzit bëjnë mëkatet e tyre. Dhe vazhdon në vargun 16 na thuhet: "Por juve ju janë të lumur syt, se shohën dhe veshët tuaj se dëgjojnë, sepse me të vërtet po them juve se shumë profet dhe të drejt dëshëruan të shikojnë sa shini ju dhe nuk panë, dhe të dëgjojnë sa dëgjoni ju edhe nuk dëgjuan." Pra, Zoti Krisht lumuron nxënësit e tij, pra ata që qëndronin afër tij dhe dëgjonin me vëmendje fjalët e tij. Madje i lumuron më shumë se profetët. Profetët, siç ishte profeti Isaia dhe shumë profetë të tjerë para Krishtit, kishin thënë që kur të vi Mesia, ai do t'ju thotë fjalët e Perëndis dhe do të jeni të mësuar nga vetë Perëndia. Patjetër që profetët ishin të etur për të dëgjuar këtë mësim, këtë interpretim që do vinte nga vetë Zoti, por nuk patën mundësi sepse vdekja fizike e tyre i ndaloi nga kjo ditë e lumur siç ishin edhe apostujt pranë Krishtit. Prandaj Zoti lumëron të gjithë ata besimtar, të cilët kanë dëshirë ta lexojnë, ta dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe të marrin kuptimin e qartë të saj, interpretimin e saj që jepet nga kisha jonë ortodokse. Është shumë e rëndësishme kjo që neve duhet të dëgjojmë interpretimin e drejtë të Ungjillit, sepse dikush ka thënë, shkrimi i shenjtë nuk gabon, kurse interpretimi i tij sjell gabime dhe errëzi. Sot fatkesisht kemi shumë pohime të krishterë, por që nuk janë të krishterë të vërtet, sepse janë të krishterë heretik ose kisha heterodokse, të cilat nuk kanë lidhje me kishën ortodokse. Të gjithë këto kisha heterodokse, heretike dhe skizmatike, kanë ungjillin, por e interpretojnë ungjillin në mënyrë të gabuar dhe jo ashtu siç e interpreton kisha katolike, apostolike, ortodokse. Dhe interpretimin e saj kisha ortodokse e ka marrë nga Krishti, nga apostujt dhe nga etrit e shenjtë. Vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër të Ungjillit për sot, pra të kapitullit 13, kemi arritur te vargu 18. Ja pra dëgjoni parabolinë e mbjesit. Tani Krishti jep interpretimin e kësaj parabolie. Kujdo që dëgjon fjalën e Perëndis dhe nuk e kupton,
Vjen Iligu dhe rëmben atë që është mbjet në zemrën e tij. Ky është si ajo fara që mbol pranë ullës. Pra Krishti thot se ai që mbjet farën është vetë Krishti ose një nga nxënësit e Krishtit. Prandaj ai nuk thot që është biri i njeriut, sepse mund të jetë dhe dikush tjetër i dërguar nga vetë Krishti që të mbjelli farën dhe fara është ungjilli. Dhe patjetër ara është shpirti njerëzor, është zemra njerëzore. Dhe janë të parët ata që ngjajnë rrugës. Rruga është një vend ku shkelet nga të gjithë dhe dim që atje ku shkelin njerëz nuk bin asbari. Kështu, këta njerëz të cilët i ngjajnë rrugës, ku hynë dhe dalin shumë mendime, shumë dëshira, shumë pasione, këta e dëgjojnë fjalën, pra ka raste që mund të dëgjojnë një predikim që bëhet në kishë ose diku tjetër, por ata më njëherë sa po e dëgjojnë, vjen djalli, dhe djalli që si shtam u simbolizua me zojt dhe e marrin farën. Sepse këta njerëz, gjose nuk kanë mundësi të besojnë, por nuk duan të besojnë. Dhe në grupin e këtyre njerëzve që ngjajnë rrugës ishin farisejnë, pra ata që e mohonin Krishtin dhe fjalën e Krishtit, janë sot ateistët, gnostikët, heretikët dhe gjithë ata njerëz të cilët nuk dëgjojnë çfarë thot Krishti, por e mohojnë atë. Dhe vazhdon edhe na jep shpjegimin për kategorinë tjetër. Dhe çumbull në gur ishte, ky është ai që dëgjon fjalën dhe për një herë e merr me gëzim, po s'ka rënë në veten e tij. Andaj beson për pak kohë dhe kur të bëhet shtrëngim, atë ndjekur për fjalën për një herë skandalizet. Ky është grupi tjetër i njerëzve të cilët e dëgjojnë fjalën, këta janë ata besimtarët që e fillojnë besimin me një zell dhe këtë e shikojmë për shembull kur hapën kishat në Shqipëri në 1990-91, kishte shumë besimtar, por sot nuk shikojmë aq besimtar. Ose kur një njeri fillon besimin, shkon vazhdimisht në kishë, pasaj fillon dhe largohet. Pse? Sepse këta janë ata njerëz të cilët nuk kanë si them bazament për të besuar. I ngjajnë i zalli që ka vetëm një shtresë të hollë dhe u, por fara nuk mund të lëshoj rënë dhe të mbijetojë, sepse nuk ka kushte të duhura. Kështu dhe fjala e Zotit nuk mbin tek ata njerëz, të cilët i dua një krishterim pa kryq. Pra, atje ku erdhi diellit thot, pra dhe Krishti e interpreton, diellit është simbol i shtrëngimit i përndjekur, këta njerëz largohen nga besimi. Pra, ku këta njerëz dëgjojnë se të besosh në Zotin nuk mjafton vetëm të marrësh të mira nga Zoti, por të besosh në Zotin duhet edhe të mohosh veten, madje të marrësh kryqin dhe shkosh mbas atij, duhet të shtrëngosh veten, duhet të pranosh përndjekje madje edhe deri në flim. Këta njerëz thonë, ky nuk është krishterimi që unë dua. Dhe kështu këta njerëz largohen nga Krishti ose gjen një tjetër krishterim. Ka shumë njerëz që sot marrin një kitarë në dorë edhe thonë aleluja, aleluja, unë boll që besoj te Krishti, unë jam i shpëtuar. Kjo është një hipokrizi e madhe dhe janë pra këta njerëz të cilët duan një krishterim pa kryq. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë më poshtë në vargun 22 na thuhet tjetër kategori dhe çumbullon në driza, ky është ai që dëgjon fjalën, por kujdesi i kësaj bote dhe gënjimi i gjës e mbyt fjalën dhe bëhet e papemshme, pa frutshme. Pra fara që ra në driza janë ata njerëz të cilët e pranojnë fjalën, rritet bima, pra ata ka një jetë prej besimtari, madje një jetë të gjatë, por në momentin që ata duan të pjekin frutat, ashtu si një bim lulëzon, lidh frutin dhe pasaj e pjek, këta aty dështojnë. Pse? Sepse këta njerëz janë të dhënë edhe mbas pasurisë së kësaj bote, pra mbas angazhimeve që je pasuria dhe mbas kënaqësive të kësaj bote. Dhe këta njerëz janë njerëz hipokrit. Pra, mund themi se këta njerëz janë si ato lulet aromatike që lëshojnë aromën e krishterë, por bashkë me to kultivojnë edhe ferrat e mëkatit. Dhe kështu pra këta njerëz asnjëherë nuk arrin dot të piqen, sepse këta një sy e kanë në qiell dhe një sy e kanë nga bota. Kështu që fatkesish këtyre njerëzve ju shkon i gjithë mundimi kot. Dhe kategoria e 4, na thuhet e vargu 23 është kjo, dhe çumbull ndë 10 të mirë, ky është ai që dëgjon fjalën dhe kupton, prandaj ai bie pemë dhe bën një njeri 100 dhe tjetri 60 dhe
tjetri 30. Kjo është kategoria e 4 prajnë ata njërës të cilët e marin fjallën e Zotit në zemën e tyre, e kultivojnë dhe me durim, sepse duhet dim se një farë, qëfar do fare që të binë, nuk binë për njërë, a e duhet kaloj një proces dhe të njësot me tokën, dhe pasaj leshoj filiz, kërcel, lule, fruta dhe pasaj ato të piqen. Shtu është edhe me fjallën, pra ne digjojmë atë, e mbajmë brënda vetës, e meditojmë atë dhe fillojmë dal nga dal e zbatojmë një jetë deri si të japim fruta. Kush janë frutat? Frutat janë frutat e shpirtit shenjë, dashuri, gëzim, paqë, zëmërgjërsi, ëmërsi, mirësi, besim, butësi, vetëpërmbajtje. Dhe kuptohet se jo të gjithë besimtarët japin të njëjtë përqindje frutash, si pas gjendjes së tyre, pra 100, 60 dhe 30. Pra, kush janë 100? Janë ata besimtarë të cilët i përkushtuan çdo gjë Zotit. Pra, flasim për murgjit, por flasim edhe për martiret që përkushtuan edhe jetën. 60% janë ata besimtarë të cilët bën një jetë si them, e nisë këtë jetë si një besimtar të thjeshtë, por pastaj vendosin që të përkushtohen pjesë tjetër të jetës Zotit, pra filluan një jetë murgjërore. Dhe 30% janë ata njerëz të cilët jetojnë një jetë si të gjithë njerëzit, por një jetë me besim, duke zbatuar porosit e Perëndisë, një jetë me përdëllim, duke ndihmuar të tjerë, dhe një jetë me pendim. Dhe patjetër që sa më shumë frutat japësh, aq më shumë bekim do marrësh nga Zoti. Kështu edhe gjendja shpirtërore në mbretërinë e Zotit nuk është njësoj. Patjetër të gjithë ata që janë në mbretërinë e Zotit, janë ata që dhanë fruta besimi dhe kanë hyrë në gëzimin e Zotit, por nuk gëzojnë të gjithë. Nuk kanë të gjithë të njëjtën lavdi, sepse na thot apostull Pavli në një vend tjetër, ashtu si ndryshon lavdia e një yllit nga një yllit, kështu ndryshon e lavdia nga një besimtar në një besimtar tjetër sipas jetës dhe veprave që ka bërë. Por shikojmë që farelsi, pra është Krishti ose dikush tjetër që përhapu ngjillin, e hedh farën dhe shikojmë që vetëm 1/4 e tokës e arës, këtu është zemra njerëzore, dha fruta. Kjo nuk do të thotë se kemi shpërdorim të farës, por do të thotë se jo të gjithë njerëzit që dëgjojnë fjalën e Perëndisë, jo të gjithë ata do besojnë. Prandaj e nuk duhet skandalisemi, Zoti këtë ja u tha në fillim apostujve, na i thotë edhe neve sot, ku shikojmë që ka pak njerëz që mund të vinden në kishë dhe pak njerëz që besojnë me të vërtetë, sepse gjithmonë do të kemi firë. Vetëm 1/4 do të besojë dhe ata do japin fruta dikush 100, dikush 60, dikush 30. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër të Ungjillit, jemi në vargu 24, ku na thuhet: një tjetër paravoli u prori atyre duke thënë: mbretëria e qenve ngjan me një njeri që mbolli farë të mirë nga ari i tij. Dhe tek po flinin njerëzit, erdhi armiku i atij e mbolli egjër në mes të grurit dhe iku. Edhe kur mbiu gruri e bëri pemë, atëre u duk edhe egjër. Edhe shërbëtorët erdhën pranë të Zotit të shtëpisë e i thanë: Zot, nuk mbollet i farë të mirë nga arën tënde? Nga doli pra egjër? Po ai u tha atyre: do një njeri armik e ka bërë këtë. Edhe shërbëtorët i thanë atij: do pra të vemi e ta mbledhim atë? Po ai u tha: jo, sepse duke mbledhur egjër mos shkulni edhe grurin bashkë me atë. Lëni të rriten të dy bashkë gjermat korët dhe mbë të korët, në kohën e të korit do të them korsve. Mblidhni më përpar egjërin dhe lidheni dorza për ta djegur atë, po grurët e mblidhin në grunarin tim. Edhe këtë paravoli, që është e dyta, Zoti Krisht e ka interpretuar dhe ne nuk do interpretojmë, por do dëgjojmë interpretimin e Krishtit që është më poshtë. Dhe vazhdon, jemi tek vargu 31, një tjetër paravoli u prori atyre duke thënë: mbretëria e qenve ngjan me një kokër sinapi, të cilin e mori një njeri dhe e mbolli nga ari i tij. Ajo është më e vogël se gjitha farat, por kur rritet është më e madhe se lakrat dhe bëhet dru, kaqsa të vinë shpezet e qiellit të rinë në degë të atij. Pra Zoti Krisht tani jep një tjetër paravoli dhe këtë nuk e interpreton, por ai, siç thash në fillim, ka dhënë çelësin për ta interpretuar. Zoti Krisht kërkon të na thotë se mbretëria e Perëndisë që shfaqet sot nëpërmjet kishës, në fillim fare ishte e vogël dhe na jep një shembull nga kokra e sinapit. Fara e sinapit është nga farat më të vogla të binve, por kjo farë kur mbin rritet çuditërisht më shumë se bimët e tjera, dhe aq bëhet sa si një pemë ku vin dhe zogjtë. Pra, edhe krishterimi kështu filloi.
Pra, filloj me një grup shumë të vogël, me 12 apostull, me 70 dishepujt, me 120, dhe kur Krishti u ngjall për së vdekur, ishte vetëm 500 dishepujt. Por, pastaj krishterimi u hap në duke filluar që nga Izraeli në gjithë kombet dhe krishterimi u shtrin në të gjithë botën. Shikojnë se bëhet një pem ku dhe vin dhe zojt. Pra, kisha është si një pem ku në të janë të bashkuar edhe njerëzit edhe ëngjit. Ashtu si ri dikush në një pem, njerëzit rinë poshtë edhe zojt rinë lartë. Kështu edhe në kish janë të bashkuar qelloret bashkë me toksoret. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër për sot, jemi në vargun 33, ku na thuhet. Një tjetër paravoli u foli atyre. Mbretëria e qeve ngjan me brumë, të cilën mori një grua dhe fsheu në tri masa miedhi, gjesa u mbrojt e gjitha. Përsëri dhe kjo paravoli na tregon se mbretëria e Perëndis, pra krishterimi, kisha, filloi në mënyrë modeste, po dal nga dal ajo u përhapë dhe u shpërnda në gjithë botën. Dhe sot në gjithë botën pothuajse kemi krishterim, por duhet flasim për krishterimin e vërtet, që është krishterimi ortodoks. Dhe në vargun 34 na thuhet, dhe këto të gjitha u foli Jesui popullit me paravoli, dhe pa paravoli nuk u fliste atyre, që të mbushet që është thënë nga profeti Isaia që thotë, do të hap gojën time me paravolira, do të flas gjëra të fshehura që kur është ngrehur bota. Pra, Zoti Krisht ju fliste me paravoli dhe e tham në fillim që kjo ishte një mënyrë komunikimi në atë kohë, ishte shumë më efikase se të flisje drejt për drejt, pra njerëzit mund t'i kuptonin misteret e mbretërisë së Perëndisë nga jeta e përditshme, këtë e bëjmë edhe neve zakonisht, kur duam të tregojmë diçka që është e vështirë për t'u shpjeguar, dhe aq më tepër Zoti fliste në këtë mënyrë që ata që ishin të interesuar, ai t'ja u shpjegonte paravolit, kushtet të tjera të mbeteshin në paditurinë e tyre dhe mos kishin shkak për ta kapur Krishtin në fjalë. Dhe thot, do të hap gojën time me paravolira dhe do të flas gjëra të fshehura që kush mbretëri, që kush ngrehur mbretëria, që kush ngrehur bota. Pra, Zoti tregon që un jam ai që krijoi botën dhe un jam i përjetshmi, vi nga përjetësia dhe un pra mund t'ju tregoj të gjitha këto mistere sepse un i kam krijuar, un i kam bërë dhe un mund t'i shpjegoj. Prandaj jo më kot, unë gjithori ma the gjenë të shprej nga profeti Asafi, i cili në psalmet e ti thotë, do të hap gojën time për të thënë shëmbulltyra, kam për të paraqitur misteret e kove të lashta. Prandaj të dashur më Krishtin, në qovë se neve duam të kuptojmë misterin e Perëndis dhe të gjërave qelore dhe atyre toksore, pa tjetër duhet të gjojmë Krishtin, i cili është fjala, urtësia dhe dituria e Perëndis. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër, jemi te vargu 36, ku na thuhet, atëherë Jesu i la popullin erdhi në shtëpi, dhe nxënësit e tij erdhën pranë dhe i thanë, zgjidhna paravolin e egjërës në arë. Pra, është ajo që thamë më sipër, kjo është paravolia e dytë që Krishti e shpjegoi vetë. Dhe ajo përgjigjë u tha atyre, ai që mbjev farën e mirë është biri i njeriu. Edhe ara është bota, dhe fara mirë këta janë bit e mbretërisë, edhe egjit janë bit e të ligut, edhe armiku që mbodhi ata është djalli dhe të korët dhe të është mbarurit e jetës, edhe korsit janë angjit. Sekundë pra mblidhet egjri dhe digjet në zjarë, kështu do tjetë të mbarurit e kësa jetë. I birë njeriu do të dërgoj angjit e ti dhe do të mbledhë nga mbretëria e ti gjithë skandalit dhe ata që punojnë pa udhësira. Edhe do t'i hedhë ata në furtë të zjarit, dhe atje do t'jetë të qarët dhe të kërcëllitur të dhëmbër. Atëre të drejtët do të shndrinë, si diellin në mbretërin e atit të tyre, ai që ka vesh për dëgjuar, le të dëgjoj. Prap, Krishti, si shtash, e dha shpjegimin e paravolisë dytë, dhe shikoni se sa qartë ai e shpjegon, dhe kjo është diçka që ndollë në natyrë, sepse paravolisë, si shtam, janë historira të sajore me gjërat e natyrës dhe dim që kur mbillet një arë me grur, del edhe një bari keq, lulum quhet ai, që në fillim gjan njësoj me grurin dhe nuk mund ta dallosh dot. Vetëm kur ato rriten, pra të dy bimët dhe lëshojnë kërcel, atëherë dallohet mirë kush është gruri dhe kush është egjra, dhe patjetër që egjra është edhe një bar i keq helmus që buqit e heqin sepse mund të shkatroj pra edhe atë grurin dhe mund të jetë i dëmshëm dhe për shëndetin.
Pra, këtë përdori Zoti nga jeta e përditshme dhe kjo patjetër siç e dëgjuam ikonizon të gjithë njerëzit. Në këtë botë ka njerëz të mirë edhe të këqij. Të mirët janë të mbjellë nga Perëndia dhe të këqijit janë të mbjellë nga djalli. Patjetër që ne jemi si bimë e mbjellur, që do të thotë ne mbjellemi jo si pemë dekorative, jo si bimë dekorative, por të japim fruta. Dhe patjetër që në fund të kohës, si mbaron procesi një bime që jep frut, kështu mbaron dhe procesi i jetës së njerëzit. Vjen fundi i jetës dhe patjetër që njeriu do të merret nga kjo jetë nëpërmjet vdekjes dhe do të gjykohet. Do të gjykohet. Të mirët që ngjajnë grurit, pra do shkojnë në mbretërinë e Zotit dhe të këqin, siç ta Krishti që ngjajnë egjërës, do të shkojnë patjetër sepse janë bim helmuese dhe të dëmshme dhe të padobishme dhe ato do shkojnë në zjarr. Dhe këtu ka fjalën siç dëgjuan për ferrin që flaka është e pashuar dhe krimbi është i pafjetur. Vazhdojmë dhe lexojmë në vargun 44 ku na thuhet: "Përsëri mbretëria e qeve ngjan me një thesar të fshehur, ndar, të cilën kur e gjeti një njeri e fshehu dhe nga gëzimi i tij vete e shet gjithçka dhe e blen atë ar." Një thesar i fshehur në ar është mbretëria e Perëndisë. Dhe këtu na tregon se mbretëria e Perëndisë është brenda zemrës së njeriu. Zemra e njeriu është ara ku Zoti vjen dhe qëndron. Prandaj, nëse ne duhet ta kërkojmë Zotin, nuk duhet ta kërkojmë thjesht në qiell ose rreth nesh, duhet ta kërkojmë në zemrën tonë. Dhe kur neve e gjejmë Zotin në zemrën tonë, ne duhet jemi gati të lëmë gjithçka që na lidh me këtë botë të mëkatit dhe na pengon dhe të bashkohemi me thesarin e fshehur, pra që është Krishti që qëndron në zemrën e njeriu. Dhe vazhdon dhe na thot një tjetër paravoli, paravolia margaritarit të çmuar. Përsëri mbretëria e qeve ngjan me njëri tregtar që kërkonte margaritar të mirë, i cili kur gjeti një margaritar shumë të vyer, vati e shiti gjithçka se kishte dhe bleu atë ar. Krishti na ikonizon veten si margaritar. Margaritar është një gur shumë i çmuar, dhe patjetër që një njeri kur gjen një margaritar, shet gjithçka që është e pavlerë për të marrë atë margaritar, pra për të marrë Krishtin. Të dashur më Krishtin, ne duhet jemi tregtar që të dim mirë se si ta shpenzojmë kohën edhe ato çfarë kemi. Dhe tregtia më e mirë është të gjesh Zotin që është një thesar edhe ta mbash atë për vete. Kush ka Zotin i ka të gjitha. Kjo është ajo çfarë ne shikojmë edhe tek shenjtorët, të cilët kur gjetën Krishtin, ata lanë gjithçka, lanë mbretërira, lanë pasuri, lanë pushtete, madje lanë edhe vetë jetën dhe sepse gjetën margaritarin. Dhe ky është një thesar jo i përkohshëm, siç është ari, argjendi, dollari, eura që i ha krimbi dhe vjellaj duti, po është një thesar i përjetshëm, sepse Krishti jeton për jetë. Kështu që këta njerëz ishin të pasur edhe në këtë jetë, por dhe në përjetësi, sepse brenda tyre është Krishti. Dhe vazhdon dhe tregon parabolin tjetër, parabolia e rjetës. Përsëri mbretëria e qenve ngjan me një rjetë që u hodh në det e mbledh çdo farë gjëje. Dhe si e mbush, e nxuan atë në buzë të detit dhe ndenjtën e mbyllën të mirat ndajën dhe të ligat i hodhën jashtë. Edhe këtë parabolë Krishti e shpjegon vetë, kjo është parabolia e fundit. Kështu do të jetë në mbarim të jetës, do të dalën angjët dhe do të ndajnë të ligj nga të drejtë. Dhe do të jetin ata në furë të zjarit, ati do të jetë të qartë dhe kërcëllitura të dhëmve. Pra, vetë Zoti Krisht nga i shpjegoj këtë, që në këtë jetë ka njerëz të mirë dhe këqij, ashtu siç ka edhe në detë, gjëra të vleshme dhe pavleshme, kështu që do i dhe të rjeta, pra në fund fare të gjithë njerëzit, edhe ata që kanë vdekur do të ngjallen dhe të gjithë do mblidhen për t'u paraqitur përpara Zotit. Dhe ashtu si ndan peshkatari peshkun e mirë nga peshku i keq, kështu do ndajë dhe Zoti të mirët të drejtët nga mëkatarët edhe të pavyrit. Dhe vazhdojmë edhe lexojmë pjesën tjetër të Ungjillit për sot, pra të kapitullit 13 ku na thuhet dhe u thot atyre Jesui: "A e kuptuat të gjitha?" I thon atij: "Po." Edhe ai u tha atyre: "Prandaj çdo shkronjës që ka mësuar punët e mbretërisë së qeve ngjan me njëri zot shtëpie që nxjerr nga thesarit i gjëra të reja dhe të vjetra." Pra Zoti Krisht i thot nxënësve: "Ai kuptuat ato që thash." Patjetër që nxënësit e ishin mësuar nga vetë Perëndia, nga fjala e Perëndisë, dhe nuk ishte mësues më të madh dhe më të përsosur
dhe nuk kam mësues më të madh të personave se sa Krishti. Kështu që ata e kuptuan atë çfarë po thoshte, sepse përveç fjalëve ju jepte edhe hirin. Kështu që nxënësit u bën edhe ata mësues, të cilët nxirrnin si nga një qilar, thot, edhe gjëra të vjetra, edhe të reja. Pra, ata ishin mësuar edhe me dhjatën e vjetër, pra, sepse kishin dëgjuar profetët, kishin lexuar shkrimin e shenjtë, por tashmë kishin edhe dhjatën e re, pra mësimin e dhjatës re të ungjillit, të thënë nga goja e Krishtit. Kështu që ata u bën vërtet mësues për të mësuar jo vetëm popullin e Izraelit, por edhe kombet. Prandaj të dashur më Krishtin, në qovë se ne duam të mësojmë dikë për fjallën e Perëndis, nuk mund të abëjmë do të vetë këtë. Pra, ka disa njerës që marrin ungjillin, e lexojnë, e interpretojnë, dhe pastaj marrin guximin të shkojnë dhe të mësojnë të tjertë. Por, çfarë ndodh? Ata, duke mos u mësuar nga Zoti dhe nga kisha e Zotit, ata bien në herezi, dhe kështu shtrëmërojnë shkrimin e shenjtë, dhe krijojnë për vete herezi, mësojnë dhe tjerët dhe krijojnë kështu grupe heretike. Prandaj sot ka shumë grupe heretike, të cilat janë të ndarë, sepse të gjithë mbajnë ungjillin dorë, por interpretimin e tyre e kanë të gabuar, sepse ata nuk duan të mësojnë nga Zoti, nga apostujt dhe nga kisha apostolike, pra nga kisha ortodokse, por duan të mësojnë nga vetvetja. Pra, shikoni se si do të dalloni një predikus që është i krishterë ortodoks, pra është një priv, është një teolog ose është një katekist, dhe nga dikush tjetër i cili nuk ka lidhje me kishën ortodokse, por është një heretik, siç janë sot për shembull grupet protestante ose grupet të tjera dhe antikriste, Jehovaj, Mormonë dhe gjithçka tjetër. Shikoni çfarë thotë. Një teolog dhe katekist ortodoks thotë, kisha thotë kështu. Kurse heretiku thotë, unë mendoj kështu. Pra ka një ndryshim shumë të madh, atë çfarë thot kisha dhe atë çfarë mendon një njeri i cili mund ta mendojë dhe patjetër e mendon gabim kur e mendon nga egoizmi i vet. Dhe vazhdojmë dhe flasim për pjesën tjetër që është pjesa e fundit e kapitullit 13 dhe thot: "Dhe Jezusi si mbaroi këto paravoli iku andej. Dhe si erdhin dhe të tij i mësonte ata ndër sinagogët të tyre. Kajsa çuditëshën e thoshin: Nga erdhi kti kjo dituri e këto fuqira? A nuk është ky biri i mjeshtrit? E ema ti nuk tuhet Mariam dhe vëdreti Jakov dhe Josi dhe Simon dhe Judhe? Jud? Edhe motrat e tia nuk janë të gjitha ndër ne? Nga i erdhi këti pra e gjithë këto dhe skandalisishin më vetën e tyre." Shikon që Zoti Krisht u shkoj në dhe në ti dhe u ti është pra Nazareti, vëndi ku a i u rrit, dhe pa tjetër që ata këshin dëgjuar që bashkë qytetarit tyre kishte fituar një famë në gjithë Izraelin, por ata çuditeshin sepse ata e mendonin atë thjesht si birin e mjeshtit, pra të marangozit të Josifit, sepse ata nuk e dinin se kush ishte më vërtet Krishti. Dhe madje ata njihnin dhe familjen e tyre, pra njihnin nënën e tij, Mirjamën dhe vëllezit Jakov, Josi, Simon dhe Juda. E kemi thënë dhe në emisionin e kaluar dhe përsërisim, këta nuk janë vëllezërit natyral të Krishtit. Dhe këtu pra vim tek ajo që do të thotë ta interpretosh shkrimin e shenjtë vetë nga ego jote. Pra ka grupe protestante, grupe heretikës të cilët thonë që këta janë vëllezërit natyral të Krishtit. E përsërisim, nuk janë vëllezërit natyral. Janë bitë e Josifit që i kishte me gruan e parë, sepse Josifi ishte një burr i ve, në moshën 80 vjeçë ai mori në kujdestari Virgjeshën Marinë në moshën 15 vjeçë. Dhe sinaksarët, pra, që na tregojnë jetët e shenjtorëve dhe na tregojnë dhe jetën e Jakovit, i cili ishte peshkopi i parë i Jeruzalemit, kemi dhe letrën e tij në Ungjill, pra letrën e Jakovit, ishte 15 vjet më i madh se Krishti. Atëherë si mund të ishte ky biri i Marisë dhe Josifit, kur dim që fëmijë i paralindur ishte Krishti, pra fëmijë i paralindur i Marisë, dhe njerëzit mund të kujtonin se ai ishte dhe bir i Josifit. Prandaj, kjo është ajo kur keq interpretohet shkrimi i shenjtë dhe nuk merret bashkë me traditën. Por dhe brenda vetë shkrimit të shenjtë kemi pra indicie për na treguar se këta nuk ishin bi natyral të Virgjeshës Marisë, sepse e kemi thënë dhe e përsërisim, kur Krishti ishte në kryq, ai pa nga nëna e tij që ishte poshtë kryqit dhe nga nxënësi i tij dashur Joani dhe i tha zonj, pra grua, ja biryt, bir, ja nëna jote. Dhe ai e mori dhe u kujdes për të në shpinën e tij. Pra, si do të merrte Krishti nënën e tij dhe ta ndante nga bitë dhe bia e saj? Aspak. Por ata ose ato nuk ishin fëmijë natyral
të vigjeshës Mari, pra ishin fëmit e Josifit. Dhe shikojnë që njerëzit në Nazaret skandalisheshin për Krishtin, sepse e shikojnë atë thjesht një njerit të thjesht bashkë qytetarën e tyre. Por Jesu i tha atyre, nuk është profet i pandeshëm përveç në dheun e tij. Kjo është një aksiom që dihet që njerëzit e familjes, njerëzit e shoqërisë e kanë të vështirë të pranojnë dikë i cili merr një pozitë sidomos nga Perëndia. Dhe dim që gjithmonë njerëzit e familjes nuk të dëgjojnë kur ti flet për fjalën e Zotit, sepse ata shikojnë si njeriu në tyre se të flasësh fjalën e Zotit, patjetër ka një nevojë për një autoritet. Pra ti nuk je më ai që ke qenë, pra e dikush tjetër. Por brenda familjes dhe brenda shoqërisë kjo është e vështirë. Prandaj dhe është vështirë në familje dhe në shoqëri për ata që të kanë njohur, ti të dëgjojnë fjalën e Perëndis, ashtu si nuk e dëgjuan dhe fjalën e vet Krishtit. Dhe nuk bëri atje shumë çudira për pabesinë e tyre. Patjetër që njerëzit nuk mund të kontrollonin fuqinë e Krishtit, fuqinë e Zotit, por Zoti nuk mund të pronte tek ata me imponim. Ata nuk e besonin atë se ai ishte vërtet Mesia, Krishti, dhe shikoni thjesht me nënvlerësim. Prandaj edhe Krishti nuk veproi tek ata sepse Krishti vepron në bazë të besimit, ashtu si mjeku vepron në bazë të dëshirës që ka një pacient për të shëruar. Nëse thot pacienti që unë jam i shëruar dhe s'kam nevojë për mjek, atëherë çfarë do bëj mjeku tek ai? Kështu dhe Krishti nuk veproi tek ata njerëz. Kështu dhe Krishti nuk vepron tek ata njerëz të cilët e shikojnë atë si një profet, e shikojnë atë si një reformator, dhe kaq, por nuk e pranojnë atë si Zot edhe Perëndi. Këta njerëz mbeten në shurdhërinë e tyre, në verbërinë e tyre, mbeten në mëkatin e tyre, sepse ata nuk duan ta njohin atë si Zot, Perëndi, fjalë Perëndis dhe shpëtimtar. Të nderuar dhe dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por takuar në emisionet e tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.